Trupore fizike. Goditje, shpejt! Ku goditje kalibër? Dur mia. Ty me ai? Po. Kalibër s'po ma bën me ai ty. Kjo është provë gjujlërisht. A provë? Më fal se s'tash të kuptova. Fuqishëm, fuqishëm, a? Ma shumë gjuj! Dera. Qërë kush është? Qërë dera kush është? Kopshin ata tatimit, mos u tut se këtë në rregull i kum pagu për që ata fitimi i vogël. Jo. 250? Jo, jo, jo. Kalibër, dy klient kokën. Klient? Dy klient. Se rri këtu, thirr si çfarë krize et, pak pak du të me qarkullu. Shpejt! E, urdhoni? Urdhoni? Puna marë. Marë paç? Urdhoni? Si jeni? Mirë, faleminderit. Mirë dita? Urdhoni? Djalin e kom pru me shti n'punë. A ky djali juj, apo? Djali jonë, po. Aha. Qërë zotni? Na profesionin kemi shumë specifik, edhe kemi pas, jemi konë shumë të rreptë, po kësaj radhe do të bojmë lëshim. Djalin do ta bëjmë për një periudhë 60 e 70 ditësh, do të 2 muaj gjys, hajnë të kategorisë ronë. Shumë i aftë kam u bo, kam ja shti dorën vetit në xhep, kam ja vjedh paret vetit edhe s'kam i ndi. Faleminderit shumë për jush. Zotni, ditën e mirë zotni. Shumë, shumë faleminderit. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Nuk ka të. Faleminderit. Ha, djali jam. Babi. Pa vesvese rrini, djali rrin këtu. Ha, djali jam, ja pash herën. Pak moment preks kërë ndarja, mirë po. Qërë djalosh? Na, sonte me njëherë do të organizojmë sulmin. Ashtu. Operacioni fillon në orët e hershme të mëngjesit të ditës së nesërme. Ashtu. Në aksion, duhesh me na kqyr na shka të bojmë ti për mi mësu. Ashtu. Pak jemi agresiv në aksion, po s'ka mu tut. Urdhno, shtriju pak pusho aty, kreveti, special, edhe zgjojmë në orët e hershme të mëngjesit. Aynen. Ska që e pa bërë më bëmë së ngu që ku këtë që i pik dujt, tap kry, kry të paj. Ka kjo preta hinja si i dhamë. Ha, jo, po jo. Kjo krej për celle, krej. Edhe fryma për celle, nuk po të panike. Ashtu. E para të tonin i ndërtu më bo këtë akter. Quj, po, po. Ra, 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 ra. Kalipa! Ah! Ah! Gongo benzin si shkon e miki, bre! Ah! Me që së duhet? Ah, bongo. Ah, bongo! Ha, Kalipa. Hek pas plum, hek e plumin, hek e plumin. Ah, sot, ku shkove? Sot ka qarkullim të madh, ka piknik, ka kjera shumë. Ma mërë vendi edhe mu, Kalipa. Bjen, bjen në i peshk i madh, bjen. Ke që i këbe. Ah, ba, bongo. Kalipa, i kërë, i kërë, Kalipa. Kerr! Kalipa, i kërë. Jashtë! Jashtë, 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 jashtë! Jashtë, hajt, jashtë, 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 jashtë! Jashtë, si tu, që të mërkeri, që të zoti, dy durt, dy durt, dy durt, thello, thello, që të mërkeri, shpejt, qashtu që, ajo, rritaj, jashtë, rrini dorëzune, rrini dorëzune, qashtu që, qashtu dorëzune, opa, bami, kom dorëzu, Ashtu që, Kalipa, që me këtë Oh, bongo, bongo, Ha, Kalibër. kontrolloj këto bukuroshe. Nuk pendim mirë, Kalibër. Kontrolloj këto dy bukuroshe, po thom. O, Kalibër, për më keq veç për m'doket ti paske harru diçka. Shka? Kalibër, a din ti se morali i shqiptarit nuk lejon mi prek, mi kontrollu femnat? Shka më po bongo? Kalibër, kontrolloj ti. Unë e femën bongo, a? Au. Ti, jo. Ti, e kuqja. Kontrollo këtë shoqen tonë, shpejt! Kryej detyrën. Ma ke marrë frajerin, ma ke marrë. Oho, bongo! A është vërtet? E ma vete e pas ka marrë frajerin të kuqës. Dallap, dallap, dy herë ka thënë bongo. Ka pe kujt ja duan krejt? Jo, bongo se na vjen dora me kontrollu kjo këto. Kontrollo mirë. Ama dorën, se ka kontrollo, po qysh, qëto, qëto. Kontrollo kështu, ashtu. Fruje dorën, fruje. Po aq ashtu, jo mish lyshoqën. Ashtu, ashtu, ashtu. Ka qenë çarapa mes ka se ju çarapa i leni. Po është përfumi që. Po ka vetë holl hopet kujt. A bongo të mirë pas ka çarapat, bongo. Tu, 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 hinja në kry, në kry, në kry. Hinja, hinja, hinja. Ashtu. S'ka gjë, a? Kontrollo ti këto. Shpejt. Po ka thënë kjo mi kontrollu këto tash. Hajde. Dallap, dallap, dy e jam. Qëto i ka paret? Qëto i ka paret? Bongo, nuk ka shoqe sot. Nuk ka shoqe. Ja qiti fjalë, që kuj pas ka parë, ja pas ka parë frajer. A pishe Po, qysh e e kuqe. A pishe qysh e qiti? Kemi informacione për burimeve tonave të sakta. Ashtu është? Se paret i keni qëtu në zerri fill. Që ashtu është? Shpejt! Shpejt! Qërë mërti, Ajvon? Për cëlle. Bongo! Që e paret. Ram të gjahu. Që e tëra këto pare pilikurës dhe elf ku kanë bongo. Diku rreth 500 eurove. Hinker, hinker! 500 ka pas. Qërti, ej, hinë kerr! Ma tepër, ma tepër, hinë kerr. Shpejt, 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 shpejt. Qërti, ej, qërë, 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 qërë. A po do që pak se pa lidhje? S'është pa lidhje, ka efektin e vet. Ka, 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 pra. Dhe se kerrin? E ka. Ka i paret? Ec! Hajde tash! Eci. Bongo? Pa kalibër. A ke i knaqe me plaçkitje? Jo shumë i knaqe me plaçkitje kalibër. Pse bongo? Se kalibër, shka buni më parë ashtu? Paret ju ktheva çikave thash, heci këtujt! Po pse më jap çikave para kalibër? Paret na duhen neve. Jo bongo! Ju ktheva paret se kjo ke provë për mi pa ky lopa se qysh organizohet një plaçkitje!